A mund t'i japim të themi disa mesazhe dhe disa informacione më tepër në lidhje me terapitë individuale që zhvillohen tek fëmijët? Atëherë, për t'i vënë rëndësi shumë ndërhyrjes terapeutike, në fakt do duhet të flasim për ndërhyrjen e hershme, sa rëndësishme është. Ndërhyrja e hershme në fakt është esenciale, sepse duke ndërhyrë sa më herët, aftësitë rriten dhe rezultati është gjithnjë më i mirë. Për ta bërë më konkrete këtë, mund të themi që në vitet e para të jetës, truri i fëmijës zhvillohet gati në 90% të kapacitetit të tij. Pra është më i hapur ndaj informacioneve që vijnë nga mjedisi. Tek fëmijët tipik, pra tek fëmijët me një zhvillim tipik që nuk kanë një vështirësi të caktuar në zhvillim, aftësitë që priten për moshën zhvillohen natyrshëm. Fëmia shikon të ndodhi një veprim shkak pasoj, mëson nga kjo. Mëson nëpërmjet imitimit, pra imiton veprimet që bëhen në ambient. Tek një fëmijë me një vështirësi të caktuar, kjo natyrshmëri shpeshherë mungon. Kështu që ndërhyrja terapeutike konsiston pikrisht në stimulimin, pra një më një dhe stimulimin individual të atij fëmije për të kapur ritmin sipas moshës, pra për të zhvilluar ato aftësi që mungojnë, që ndoshta duan më tepër prova ose më tepër këmbëngulje që të realizohen si aftësi. Për ta ndihmuar, atë dhe më do pak ndihmë, do pak ndihmë. Në fakt, vështirësia më e madhe është për t'ia komunikuar prindit.